E parë njërë, kjo koncidon me një vizit të programuar të ti në samitin e mëniut, ku në mos nga bëjdo e të edhe kërëministri jonë, kërëministri i Macedonisë dhe lider tjerë nga, nga, nga gjithë rajone, nga gjithë Evropa, që samiti më rëndësi që më siguris në kontinentin tonë, ku e i do të shoqëroj zëvëndës presidenten Kamala Harris. Në djenin ti me ka qenë parashikuar që të jetë Lloyd Austin që është edhe sekretari i Pentagonit, por që ai është pa ai ka probleme të rënda shëndetit dhe kjo gjë i, i është transferuar le të themi sekretarit të jashtëm i cili është edhe ministri i jashtëm punon këtë ras Luandër rolin e, e kryeministit për drejton politikën e, e qeverisë amerikane. Dhe sigurisht që në këtë hapësir ai ka qenë të jetë në një vend që është vendyrim, por që në këtë moment për disa arsye ka një rol në rritje specifik